Pjesë e grupit, ku ty të kemi kapiten. Emën si e pate? Aida? Me zirë. Children should know their rights is more important. Si? Por e lëpë? Poliku. Se këni mund konventën? Konventën, me shkarku, 54 ne, a me marrë një 5. Ju ma përgatitëm sëmë. And institutions are not doing well. In this direction. Me kritiku pak, me kritiku ministrin. The institutions are not doing well. In this regard or in this direction. Pikë spore, sa kena mi prezentu këto? Apo, pikëspori, duhet me thonë, se s'mund krasojmë një të drejt, me ndo një të drejt tjetër për nga rëndësia. Gjitha janë transishme. Po, gjitha janë transishme. Gjdo nënd konventës që e krasojmë me ndo një nënd tjetër konventës, nuk mund bëhen një gjënë e tjilë për nga rëndësia. Apo, që kjo është me rëndësia? Qka duhet me të ndimu? Are more important than other rights. First of all, I will say there is no right which are more important than others. We think that all the rights in the convention are important and must be respected. Aims of the first one, aims of education, is more important than review of a child's placement. And we thought that happiness should come from their families first. Other rights can make children happy, just like the right to play, the right for a healthy life, to have free will, not to be discriminated, etc. Ne jemi fëmi të drejta që gëzojnë. Një apel për të gjithë se duhet na të gjojnë, se duhet na të gjojnë. Pavarësisht, religioni. Faleminderit shumë për vëmendjen. Na nderuat shumë në prezencën tuaj. Prandaj unë dhe shoku tani vendosëm që t'ju japim një kujtim nga shkolla jote. You have amazing imagination. You have amazing communication. Look, the talent in the room for the artists. I want to be able to rap like you guys. Especially the guy that was going chum, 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 chum. I can't do that, as you can see. So I can feel the happiness in the room. I can also feel the learning. I am very inspired when I meet you here today that I think the future of North Macedonia is in good hands. I'm looking at the minister. Minister. Faleminderit. Që zbashku me dy miqtë e mi, jemi sot këtu me ju. Dhe më vjen mirë që jeni kyçur në aktivitetin për shënimin e orës më të madhe globale. Sigurisht jam i impresionuar nga kreativiteti e zakonshëm që treguat përmes këngëve, përmes vizatimeve, përmes prezentimeve të ndryshme. Dhe sigurisht unë mendoj se grupi jam ka qenë më i mirë. Sa grupit e... Pa... Dikush prej neve do... Okej, bojmë gara prap, edhe e shojmë. Mundet nemi të gatshëm, ju presim qëfar të koha.
që ose dojnë për me kënu, këtu jemi. Që ose dojnë me vizatu, prap, këtu jemi. Për gjithë shka, këtu jemi. Vjen mirë edhe njerë që jemi këtu, uroj që aktivitetet për shënimin e kësaj ngjarjeje, për ngritjen e vetdijes për të drejtat e fëmijëve, nuk do të përfundojnë sot me përfundimin e kësaj ore simbolike, po do të vazhdojnë edhe më tutje, dhe duhet të jemi aktiv, duhet të jemi të zëshëm në ngritjen e vetdijes kolektive për të drejtat e fëmijëve, jo vetëm sot, po në çdo ditë të vitit. Institucionet e sistemit, Ministria e Arsimit, Ministri, edhe pse është pak i keq, duhet me punu ma shumë, me kriju kushte ma të mira ma shumë, arsimim cilësor, edhe jo vetëm arsimim cilësor, edhe kushte ma të mira për aktivitetet sportive, ambient më kualitativ, e kështu me radhë, ambient më të mirë për shoqërim, për shëtitje, për ekskurzione, për me kalu ko pak fan, ha? Dhe sigurisht se institucionet e sistemit e kanë këtë obligim. Pra, kishim derin dhe knajtësin që sot të jemi së bashku me dy miqte e me ambasadorin Zhbogar dhe përfaqësuesin e zyrës UNICEF-it në Maqedoni, zonjën Patricia Di Giovanni, në shkollën Hasan Prishtina për të shënuar një nga iniciativat botërore që kanë të bëjnë me shënimin e orës më të madhe globale. Këtë vit tema është të drejtët e fëmijëve dhe konventa për të drejtët e fëmijëve që është miratuar për para 30 viteve dhe sigurisht se jemi të impresionuar nga aktivitetet të cilët na prezentuan nxënësit e kësaj shkolle dhe se këto aktivitete shpresoj të mos përfundojnë sot me përfundimin e kësaj ore simbolike, duhet të jemi të zëshëm, duhet të jemi aktiv dhe të kontribuojmë në ngritjen e vetëdijes për rëndësinë të drejtave të fëmijëve në çdo ditë të vitit, jo vetëm sot, vetëm në qoftë se jemi të zëshëm, do ta kemi hisën tonë në ngjarjet dhe rrjedhat globale. Institucionet e sistemit janë të detyruara, këtë detyrë parsore e kemi që të përmirësojmë kushtet që fëmijëve tanë t'ua bëjmë më të lumtur, më të harishme, me ma pak brenga dhe sigurisht se me kujtimet mirat të cilët do të ngjallin çdo herë buzëqeshje kur u kthehemi të njëjtave, përmirësimi kushteve nën kupton përmirësim të kushteve në arsim, mbrojtje më të mirë shëndetësore, mbrojtje më të mirë sociale, ambient më cilësor, e kështu me radhë dhe umbetet atyre ta duan vendin dhe si cili në mënyrën e vetë të jep kontributin e vetë për sigurimin e zhvillimit të gjithë mbarshëm shoqëror dhe ekonomikë.